Mirëmbrëma të gjithëve, jeni duke ndjekur Studio Intel në ekranin e televizionit Scan, emisioni ku trajtojmë si gjithmonë çështje të ndryshme ekonomike, por edhe efektet e tyre sociale, ku i trajtojmë sigurisht përmes fakteve, shifrave, të dhënave, statistikave. Bashkë me mua, si çdo të njëjtë, do të jetë Krameje dhe kolegu drejtues i Scan Intel, Roel Korkuti. Mirëmbrëma, Roel. Mirëmbrëma, Brenda. Pyetja e përjavshme, çfarë do të trajtojmë sonte, për çfarë do të flasim? Sot do flasim për Made in Albania, ose për eksportet e Shqipërisë. Që do të thot ato që ne prodhojmë dhe eksportojmë, ja çojmë vendeve tjera. Dhe të paktën këtë herë, ndryshe nga që jemi mësuar ne zakonisht, vimi lajmet mira, sepse të paktën aty ku ka lajmet mira, sa i përket ekonomisë, shoqërisë në tërsi, patjetër që do t'i themi, dhe na bëhet dhe qefi kur themi gjërat mira. Kështu që besoj sot në tërsinë e tyre, këto shifrat që ne do shohim, grafikët, do kenë ato pozitivitetin e tyre, ngarkes pozitive, le të themi. Po këta personat që i eksportojmë në Europë me vullën Made in Albania, për këta do flasim? Ato kemi folur herët e tjera, besoj. Ndoshta do ketë edhe momente tjera për të folur më vonë. Me çfarë do të fillojmë atëherë? Por do të fillojmë me një ecuri të përgjithshme të eksporteve shqiptare. Pra, në pjesën e parë të emisionit do të fokusohemi më shumë në makro, pra ecuria e eksporteve ndër vite, por e fokusuar edhe të vitit 2022 si viti fundit me dhënat plota publike. Dhe në pjesën e dytë do të ndalim më shumë në detaj dhe më shumë në sektor të caktuar. Filloj me grafikun e parë i cili referohet ecurisë e eksporteve shqiptare ndër vite në vlerë. Them në vlerë pasi duke pasur parasysh edhe inflacionin e lartë, pra rritjen e çmimeve, ndikon edhe në shtrembërimin, le të themi, të shifrave, duke qenë se shprehen edhe në vlerë, por edhe në volum. E kuptoj. Tregtia jashtme. Pra në volum i referohemi peshës, pra në kilogram në tonë. Po. Kurse në vlerë është vlera monetare që këto produkte tregtohen. Pra në rastin konkret ne po flasim për eksportet, por edhe kemi dhe invers, pra në rastin e importeve. Gjithsesi e nisim në vlerë ndër vite ecurinë e eksporteve. Siç e tregon qartë edhe grafiku, shihet që ka një rritje të ndjeshme gjatë viteve të fundit, që ka kulmuar gjatë vitit 2022, që është dhe viti i krizës së çmimeve. E bëra të parantezën që thash për rritjen e çmimeve, gjë që duket qartë edhe në grafik. Eksportet shqiptare në 2022 në total vlen 486 miliard lek, që është një shifër e konsiderueshme, po ta përkthenim pak a shumë, do të thoshte do të konvertojë në rreth 4 miliard ose diçka euro, që është një shumë e konsiderueshme, duke pasur parasysh madhësinë e ekonomisë shqiptare. Patjetër. Dhe nëse e shohim krahasuar me vitin 2021, shifra ishte rreth 368 miliard lek, gjatë vitit 2020, që është ajo pjesa që ka bërë një bark grafiku, është viti i pandemisë, ku prekën të gjithë sektorët dhe veçanërisht tregtia jashtme, transporti u bllokua, bllokada e madhe, ajo paraliza e pandemisë. Dhe në rast se kalojmë në vitet e tjera, shohim që rritja është thuajse graduale dhe progresive nga viti në vit. Pa diskutim ka vitet caktuara ku ka luhatje, siç mund të shohim vitin 2009, po dhe aty jemi fill pas krizës financiare globale, pa çka se Shqipëria u prek më pak dhe u prek ndoshta më vonë kur kriza u transferua në Europë. Gjithsesi u prekën edhe eksportet dhe importet në tërsi, pra tregtia jashtme. Por në vitet e tjera, thashme për eshtin vitit 2009, ndoshta vitit 2015, aty ku edhe është ajo pjesa që unë thash, pra kriza u transferua pak a shumë në Europë dhe në Ballkan, shohim që rritja është thuajse progresive dhe e qëndrueshme nga vitin në vit, në rast se shkojmë larg, pra 17 vite më parë, në vitin 2005, shohim që janë vetëm 65 miliard lek importet, pra një rritje thuajse të eksporteve 8-9 fish në harkun e këtyre... Në vlerë monetare. Në vlerë monetare, pra në harkun e më shumë se një dekade, gjysthuajse dy dekadave. Janë shumë, por nuk janë as pak në sensin e kozgjatjes në kohë, po them, por vlera është domethënëse. Pra, këtu kemi të bëjmë një panoram të mirë të eksporteve shqiptare. E cila duhet të thënë që të paktën në vlerë monetare ka qenë viu e shmërisht në rritje për jashto në një moment si kur ishte pandemija. Po. Edhe për ta zhveshur disi nga efekti i inflacionit, pra i rritjes të çmimeve, pasi ato dy vitet e fundit, pa diskutim, sidomos viti fundit,
me krizën e çmimeve kanë ndikuar në shtrembërimin e shifrave, pra të duket më e fryrë, ndërkohë që mund të jenë eksportuar po njësoj. Po njësoj, po. Ose edhe më pak, ndoshta, por gjithsesi shohim grafikisht për të kuptuar pak a shumë panoramën. Dhe nga kjo panoramë do të kuptojmë që ka një rënje në fund, pra në vitin 2022, krahasuar me vitin 2021 në volum, pra në sasi, por kjo është për të marrë thjesht si përfaqësore, pra për të pasur një ide, pasi në peshë jo çdo produkt është njësoj, pra nuk, jo çdo produkt ka sens në vlerë. Dakor, dakor. Pra mund të kenë në peshë, më falni. Pra mund të ketë sens ushqimet ose produktet tjera, po makinat, makinerit, pajisje me vlerë nominale të lartë, nuk ka shumë sens në vlerë, në peshë. Pra, kur themi për eksport, aty mund të ketë edhe tekstile, edhe fruta perime, edhe produktet tjera që prodhojmë ne dhe kanë peshë të ndryshme po, se cila. Edhe produktet e nën tokës, pra çdo gjë që ne eksportojmë në sensin e mallrave është e shprehur aty. Por gjithsesi, përdoren statistikat e tregtisë së jashtme në volum edhe nga vetë nga Instituti i Statistikave, pasi janë shifra që vijnë po nga Instituti i Statistikave, por edhe kur bëhen publikimet periodike sa i përket transportit, shprehen edhe në volum për të pasur një ide të qartë të situatës. Pra në këtë kuptim, me këtë që po na shpjegoni, bie që për 2022-shin të paktën, që ta marrim këtë nga fundi, kemi eksportuar më pak në vëllim, por kemi marrë më shumë para për këtë që kemi eksportuar. Po, për shkak të asaj që thash, pra rritjes së çmimeve në tregjet ndërkombëtare dhe pa diskutim që Shqipëria është prekur nga kjo, pra kam përfituar eksportuesit shqiptar. Po besoj se këtë pjesë do ta zgjeroj më shumë në pjesën e dytë me kolegen Georgina Deda. Dhe gjithsesi të shohim edhe këtë grafikun për ta përmbyllur këtë pjesën që po diskutojmë. Shohim që gjithsesi në vitin e largë 2005, siç e pam edhe në grafikun e parë, shifra ka qenë ndjeshëm e ulët. Pra tani po flasim për 3.91 milion ton eksporte të Shqipërisë në total gjatë vitit 2022, ndërkohë që në vitin 2005 ishte vetëm 0.67 milion ton. Pra shifër ndjeshëm e ulët dhe këtu kemi të bëjmë rreth 8-9 herë, 8-9 fishim të eksporteve në volum. Por, ndryshe nga grafiku i kaluar, nuk e shohim atë trajektoren progresive në rritje, sidomos në rast se shohim periudhën nga vitit 2014, kur është arritur edhe rekordi historik me 4.53 milion ton, shohim që ka një ulje deri në vitin 2018 për të pasur disa luhatje në rritje gjatë viteve 2019, 2020, 2021, dhe rënja e nxitur nga çmimet në vitin 2022. Duket që rritja më e madhe në fakt ka ndodhur në periudhën 2009-2014. Po. Nëse 2009-ën marrim për shembull për korrelacion edhe ndërsimin e Shqipërisë në NATO si referencë kohore. Po, liberalizimin e vizave më pas, të gjitha me radhë, po gjithsesi, jo domosdoshmërisht, unë e thashë, bëra si parantez, jo domosdoshmërisht këto në vlerë tregojnë ose rënja e eksporteve në peshë tregon që ka një përkeqësim. Pasi mund të thotë nga krahu tjetër që ne eksportojmë më pak në sasi, por më shumë në cilësi, që është dhe mund të jetë, dhe kjo duke pasur parasysh të zhvillimin ekonomik, po dhe të industrisë në Shqipëri, po flasë të industrinë në tërsi, jo vetëm industrinë e rëndë, sidomos ato përpunuese apo fasonët e merat. Po, se një kilogram krom kushton më shumë se sa një kilogram tekstile, kështu që një kilogram për kilogram jam, po ama fiton më shumë para në vlerë. Po, pa diskutim. Ndërkohë, do doja të kalonim të grafiku i radhës, i cili i zbërthen më shumë eksportet, si pas kapituive. Instituti Statistikave i ndanë produktet në grup mallra dhe në degëzime të tjera, por këtu kemi të bëjmë me kapituj, që do të thotë janë 99 kapituj dhe i ndajnë sipas zërave të ndryshëm, pra çfarë lloj produkti le të themi është. Okej. Këtu është torta e përgjithshme e eksporteve të Shqipërisë në vlerë, pra ikëm nga ajo pjesa në volum në vitin 2022 dhe kemi të ndarë sipas secilit produkt sa zë, sa peshë ka në totalin e eksporteve të Shqipërisë, dhe këtu kuptojmë pak a shumë cila është ajo që, ai produkt ose ajo kategori që është kartolila, le të themi, e eksporteve shqiptare. Të paktën gjatë vitit 2022. Dhe në fakt, gjatë viteve të fundit kemi vënë re, ne kemi bërë dhe analiza
në gjatë vitit kaluar, po gjatë dy viteve të fundit, sa i përket të tranzicionit të eksporteve shqiptare të produkteve made in Albania, sidomos drejt industrisë së rëndë. Okay. Dhe këtu e shohim që kemi në vend të parë me 17, thuajse 17%, kemi lëndë djegëse minerale. Që jemi të pak a shumë të hidrokarburet. Shqipëria dihet eksporton produkte hidrokarbure, pra naftën e papërpunuar, naftën bruto, në cila ne nuk në hynë punë, po botës i hynë punë, dhe më pas përdoret dhe për qëllime të tjera në ndërtime me radhë, por është në vend parë, me 17% të totalit. Më pas kemi me 13.2% pak a shumë, veshjet e këmbëve, këpucat tete. Fasonat, pra industria fasone, le të themi, edhe kjo pa diskutim që ka një peshë në vlerë, po duke qenë se ka një lloj tipologjie tjetër, fasonët, si industri për shkak të asaj që japin në ekonomi, nuk renditja në vendet dytë nuk është ndonjë wow, le të themi, në tërësi. Në vendet tretë kemi gizën dhe qelikun, me rreth pak a shumë, po e përmbledhim rreth 13%, pra rreth 12.8%, edhe këtu kemi të bëjmë me industri të rëndë, më pas ndjekim po një kategori e industrisë fasone, artikujt veshjes, jo të thurura, me rreth 7%, kemi sërisht ngelimi të fasonet, artikujt veshjes të thurura, dhe më pas me 6.3% pak a shumë, ndjekim me rrath makineri dhe pajisje elektrike, alumini dhe artikuj prej ti, dzeheroret, pra sërisht industria e rëndë, zarzavatet e ngrënshme dhe rënjët, pra jemi rreth 3%, mos gaboj, po në gjyra bëjqeli, rreth 3.3%, tu jemi të perimet, që kanë një, po themi 3.3% e totalit eksporteve nuk është pak, duke qënë se po krahasojmë perimet me naftën që është në vetë parë. Pra, ka një domethënia jo, pjesa e tortës, pa çka sa e vogël që ka aty. Më pas kemi artikuj për gizët e qeliku dhe kemi përmbledhur me rreth 1/4 në totalit, çerekun, produktet e tjera, kapitujt e tjerë që janë njësër, po se cili në ndërta ka një peshë më pak se 2% në totalin, po të grumbulluara për kthehen atë 26.5% që shfaqet e kjo torta. Ama kjo tort pasqyron të gjitha produktet made in Albania që eksportohen, që tregtohen jashtë. Po. Pra e thash, ka tipologji të ndryshme, pra në rastin e fasonve, made in Albania është krahu i punës, pasi lënda e parë merret nga jashtë, përpunohet këtu, thuret, qepet, edhe pastaj eksportohet prap me në shumicën pjesën dërmuese të rasteve në Itali, por sipas vendeve do t'i shohim edhe më vonë. Okay. Do doja ta shihnim të njëjtin grafik, por në peshë, siç e pam në dy grafiket e parë, pa e pam në vlerë të ndarë, por edhe në peshë, ta edhe këtë herë, pra sa i përket ndarjes sipas kapitujve, do ta shohim edhe në peshë. Dhe shohim që në vend të parë qëndron sërish lëndë djegëse minerale, me 24% të totalit, aty e pa me 17% në vlerë, por në peshë është pak më e lartë. Në vend të dytë kemi kriprat sulfure të oksidet gëlqere dhe qimento, 21.4%, më pas kemi dzeheroret me 16.18%, giza dhe qeliku me 11.5%, dhe më pas kemi 3.7% zarzavatet dhe të tjera të përmbledhura në rreth 23%. Kjo do të thotë që pa diskutim që pjesën më të madhe në peshë, pra flasim në peshë, flasim në kile, dhe thuaj se 3/4, gjë që e tregon edhe torta, e zë industria e rëndë, pa diskutim për shkak të peshës që kanë produktet e kësaj industrie. Pra, kur flasim për gizën, kur flasim për metalet e rënda, për materialet e ndërtimit, për hidrokarburet, pa diskutim që kanë vlerë. Po edhe këtu do doja të evidentoja zarzavatet, perimet, që edhe këtu evidentohen mbi ata të mëdhenjt, le të themi, mbi peshat e rënda. Se ata janë tamam peshat e rënda në rast se flasim. Edhe në kuptimin metaforik, po edhe në kuptimin e parë të fjalës. Në të dy anët janë peshat e rënda. Kështu që edhe këtu zarzavatet duken, bien në sy. Pra në qovë se janë paka shumë njësoj në përqindje edhe në vlerën e parave edhe në kilogram. Po. Qovë se do e bënim një koficient, do e kishin një koficientin një. Po, janë thuaj se pra zhvishen edhe nga e efekti inflacionit nga shumë gjëra, kështu që mund të themi që në rreth paka shumë, rreth 3% e eksporteve shqiptare janë
perimet. Frutat nuk figurojnë në top. Janë përmbledhen gjithmonë të tjerat, janë më pak se perimet. E kuptoj. Por mund të themi që janë një pjesë mjaft e rëndësishme e produkteve made in Albania dhe nëse do të gruponim si bujqësia, pa produktet bujqësore. Kështu që janë relativisht janë një lajm i mirë, të paktën sa i përket bujqësisë. Patjetër. Ndërkohë në rast se kalojmë te grafiku i radhës, i cili është grafiku numër 5, ne do të shohim ndarjen sipas vendeve partnere, pasi okay. Një pjesë e rëndësishme e tregtisë së jashtme dhe në rastin konkret të eksporteve, me që po flasim për eksportet, okay. Është pa diskutim destinacioni i tyre. Kush po na i blen këto produkte? Ne po i qojmë, po kush është ai që po i konsumon? Kemi ndarë vendet kryesore dhe shohim që në vend të parë është Italia me 210 miliard lek, që është një shifër e konsiderueshme, është rreth 1.7-1.8 miliard euro, se ka rënë dhe euro tani dhe ky konvertim është pak më i vështirë, si më mësuar. Gjithsesi, në rast se e shohim atë pjesën e kuqe, vjen e kuqe të Italisë, diferenca me vendet e tjera shumë e ndjeshme. Shumë e madhe, po. Dhe është pa diskutim rrethoje e drejtë për drejtë e industrisë fasone, që e përmenda dhe më herët. Duke qenë se ka një pjesë, zë një pjesë të konsiderueshme në eksportet shqiptare, reflektohet edhe këtu, thuajse të gjitha shkojnë në Itali. Po kjo është në lek, pra në miliard lek në këtë rast, vlera që shpenzon Italia për produkte shqiptare, made in Albania. Po. Ndërkohë, shohim që në vend të dytë me diferencë shumë të ndjeshme me vendin e parë, është Kosova me 37.8 miliard lek, po edhe këtu kemi të bëjmë me një lajm të mirë, pasi është një vend fshinj, vlezërit tanë në tërsi, dhe është i pozicionuar i dyti në tortën e eksporteve të Shqipërisë. Më pas ndjek Gjermania me rreth 32 miliard lek, më pas Greqia, Spanja, Maqedonia e Veriut, Serbia, Emiratet, Shtetet e Bashkuara, ndjes, Kina, Kroacia, Malizi, Suedia, Turqia, Çekia dhe Bulgaria, ndër vendet e para, pasi nuk i kemi klasifikuar, gjitha janë mbi 80 shtete në total, mbi ndaj të cilave Shqipëria eksporton. Më domethënset. Më domethënset. Sidomos Italia. Po, pa diskutim, Italia ka pasur gjithmonë vendin e parë, të paktën sa për sa kohë statistikat janë publike, nuk e ka lëshuar asnjëherë këtë vend të parë dhe me të drejtë është partneri jon kryesor tregtar. Më e rëndësishme. Për shkak të peshës që ka jo vetëm në eksporte, por edhe në importe, por edhe në të tjera fusha, por gjithsesi mbetemi tek tregtia. Do të ta zbërthejmë më shumë këtë pjesën e eksporteve sipas vendeve partnere, do shkojmë te grafiku i radhës që jemi të ndar në përqindje, pra në tort. Okej. I pam në vlerë dhe këtu e kuptojmë më qartë atë peshën që ne po flisnim për Italinë. Pra Italia përfaqëson 43% të totalit të eksporteve shqiptare gjatë vitit 2022 në vlerë. Dhe është relativisht shifër e konsiderueshme, pra për pak arrin gjysmën. Pra 4 në 10 produkte në i blen Italia, pjesën tjetër gjithë bota. Gjithë bota. Dhe shohim që Kosova është në vend të dytë me 7.7%, më pas ndjek me rreth 6.5% Gjermania, kemi Greqinë me 5.2%, Spanjën me rreth 4.8% dhe gjitha shtetet e tjera të botës rreth 32%. Pa. Gjithsesi e thash, dallohet qartë nga grafiku, dallohet edhe nga ngjyra, nga Italia që është me ndezur me të kuqe në këtë grafik, që është absolute sa i përket varësisë së eksporteve shqiptare. Pra, në rast se ne deri tani po thonim kemi lajme të mira dhe në tërësi janë lajme të mira, ne jemi të varur nga ky shtet, që është vend fshinj, kemi marrëdhënie të mira. Nëse më mirë të jemi të varur nga Italia sesa nga një shtet. Po, dakord, po varësia asnjëherë nuk është gjë e mirë. Dakor, po kemi shumë lidhje të shumë fishta, apo jo, me Italinë? Po, kemi lidhje të shumë fishta, kemi shumë fije të ndërlidhura, gjusore. Por Italia është një vend i cili ka pasur vazhdimisht probleme ekonomike, gjatë viteve të fundit, sidomos me krizën financiare globale, dhe një goditje e madhe e Italisë, pa diskutim për kthehet një goditje dhe për ekonominë shqiptare, për këtë arsye. Pra, kryesisht për shkak të këtij grafiku që ne po shohim. Dhe në të vërtetë thuajse në pjesën më të madhe të raporteve ndërkombëtare, marrim, fillojmë që nga Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar, Moody's, agjencitë e tjera të vlerësimit të kreditit, Shqipëria sa herë vlerësohet ekonomikisht dhe financiarisht, thuhet që në rast se ka një krizë,
do ta vuaj për shkak të marrëdhënieve shumë të ngushta dhe varësisë ekonomike që ka nga dy shtete që janë Italia dhe Greqia. Në rastin e Italisë konjunkturat ekonomike janë më të forta, me Greqinë më pak, po për shkak edhe të emigrantëve. Në kushtet kur ti nuk ke mundësi të diversifikosh klientët, më mirë të kesh një klient të rëndësishëm, siç është në rastin ton Italia, sesa të mos kesh fare. Jo, pa diskutim, shiko. Kështu që e kemi në këtë rast. Kështu si kanë ardhur punët, gjërat gjatë viteve të fundit me proteksionizmin ekonomik e tjera, pra kemi parë edhe shkëputje fare të marrëdhënieve mes shteteve dhe shtetet të cilat edhe të zhvilluara, të cilat kanë mbetur pa gaz, pa dritë, pa kanë ngelur pa bukë në thonjza ndoshta, po kam pasur vështirësi të furnizohen me elementët të bazë të jetesës. Kështu që në rastin konkret, Shqipëria është e varur nga një shtet me cilin i kemi marrëdhëniet e mira. Por, vetëm në rast se ky shtet, në rastin konkret Italia, do të vuhet në ndonjë krizë të rëndë, do ta përjetonim në mënyrë të drejtë për drejtë edhe ne. Dhe këtu po flasim vetëm për eksportet, se po të shihnim importet, do bëhesh edhe më e theksuar kjo që unë po them. Gjithsesi, në rast ne po shihnim grafikun për eksportet me vendet partnere në vlerë në vitin 2022, ndërkohë që të njëjtën gjë dua ta shohim, por krahasuar me vitin 2021. Pra do shohim tortën që ne sapo pam, krahasuar me tortën e vitit të kaluar, për të parë nëse sa kanë ndryshuar. Dhe diferencat janë të vogla, por nga një anë tregojnë që është ruajtur pak a shumë e njëta gjeografi sa i përket destinacionit të eksporteve shqiptare, nga anë tjetër tregojnë që në rastin e Italisë për shembull që ne edhe i dham vëmendje për shkak këta asaj që përfaqësojnë shifrat, kjo varësi është theksuar dhe më shumë. Me 1% po prap është theksuar. Po, 1% e rëndësishme. Po, nga 42% në vitin 2021 që përfaqësojnë dhe Italia në tortën e eksporteve shqiptare, norma është ngjitur në 43%. Ndërsa Kosova ka rënë me 2%. Po, në rastin e Kosovës, rënja është me 2%. Ndërkohë që shohim edhe Gjermaninë që ka një rritje të lehtë, 2%, rreth 2%. Po, edhe vendet e tjera, pra kemi Greqinë dhe Spanjën që kanë luhatje të vogla. Janë aty aty po. Po, në rastin e vendeve të tjera shohim që kemi një rritje me 2% nga 30 në 32%, që do të thotë që me ato 2% duket se është diversifikuar pak portofoli i gjeografisë së eksporteve shqiptare në tërësi. Është pak, por është deri diku lajm i mirë, po ta themi kështu se kur folëm për varësinë, ndërkohë që diversifikimi i portofolit, pra ne aktualisht po kemi rreth 80 e pak shtete në ndaj të cilave eksportojmë, sa më shumë të rritet ky numër, aq më mirë është. Patjetër, po te ky grafik për shkakun do ishte mirë që të dinim edhe çfarë na blen Italia, pra. Do ta shohim pak më shumë, po do ta shohim pak më mikro. Pra unë thash që në pjesën e parë do shohim më makro, okay, në përgjithësi, në pjesën e dytë do i shohim më të kanalizuara, do flasim për ushqimet dhe aty do ta shohim prap Italinë, do flasim për nëntokën dhe do i kapim pak a shumë ato që bie në sy. Këto që pam tani në panoramë të përgjithshme do t'i zbërthejm më tej. Po, është e pamundur për shkak të shumë shifrave që ka realisht tregtia jashtme që ne të na dali dhe koha për t'i trajtuar të gjitha në detaj. Unë e thash pak më parë, pra ka shumë indikator dhe nën indikator. Në rast se flasim për tregtinë e jashtme, ne kemi marrë vetëm gjysmën, kemi marrë eksportet, por ndërkohë nga ana tjetër janë importet. Por edhe brenda kësaj gjysmës ka 99 kapituj, ka 200 e ca shtete që figurojnë në listën e Instat, pa shkak se jo me të gjithë kemi marrëdhënie, po edhe ata që kanë pak gjithsesi do figuronin në shifra. Dhe në rast se ne do hynim secilit shtet, pra në rastin konkret po flasim për Italinë, po ka dhe shtete tjera të cilët kemi marrëdhënie të mëdha tregtare. Pra Kosovë, Gjermani, Greqi, Turqi, do në duheshin shumë orë. Jam dhe akord, për rëndësishme është që ne shikuesve t'ja japim të koncentruar informacionin, informacionin që ju keni përpunuar me të dhënat dhe statistikat. Me gjitha të unë do thoja, pa unë burko, të kalujem të pjesa e dytë me njerë pas publicitetit. Jemi rikthyer në studio Intel, sonte jemi duke folur për eksportet shqiptare për produktet made in Albania dhe na bashkohet sonte në bisedë kolegja Georgina Deda. Mirëmbrëma Georgina. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Brenton Deroy. Çfarë do të themi sonte për këto produkte made in Albania që eksportojmë?
Do vjen flasim për tregtin, por do ta cekim në terma më të detajuara. Gjithmonë kur përballemi me shifrat e tregtisë jashtme, shohim që ato na vijnë në dy dimensione. Pra, na vijnë në vlerë, na vijnë edhe në peshë. Gjithmonë është rëndësishme ti analizojmë të dyja këto dimensione sepse na çojnë në të dhëna më të detajuara ndryshe nga ato klasiket me cilat përballemi gjithmonë, siç është ndryshimi vjetor apo ecuria në absolute, produkteve të ndryshme apo e grup mallave të ndryshme. Për të pasur të dyja gjysmat e fotografisë, le të themi. Po, mund t'i bashkojmë dhe na deli panorame plot. Sonte, në këtë pjesë të emisionit, do trajtojmë se sa vlejnë eksportet dhe importet, në kur flasim gjithmonë për çmim për kilogram. Po. Atëherë, për ta bërë këtë analizë, na janë dashur dy tregues. Po. Treguesi i parë është vlera e totalit të importeve dhe eksporteve për vitin 2022 dhe treguesi i dytë është pesha e totalit të importeve dhe eksporteve po për vitin 2022. Po. Për të qenë më të qartë për të rishikuesit, për të arritur në çmim për kilogram, duhet bërë një veprim matematikor shumë i thjeshtë, pra nga totali i vlerës së eksporteve, përpjestojmë vlerën e peshën e eksporteve dhe dalim në çmim për kilogram. Pra treguesin çmim për raporti. Kilogram. Në një raport. Po, mesatarisht sa na sa fitojmë nga 1 kilogram produkte? Produkte ose sa e shesim 1 kilogram pa. Produkte që e importojmë. Atëherë shohim që çmimet e eksporteve për kilogram për vitin 2022 janë 124.5 lek mesatarisht. Pra çdo produkt, çdo grup mall në total themi që mesatarisht është 124.5 lek. Ndërkohë, çmimet e importeve për kilogram me të njëjtën logjik, pra siç kemi llogaritur çmimet e eksporteve për kilogram arrinë 186.7 lek. Nga kjo, por edhe nga diferenca 62.2 lek shojmë se çmimet e importeve për kilogram janë shumë më të larta se sa çmimet e eksporteve për kilogram. E kuptoj. Pra janë 62.2 lek për kilogram më shtrenjtë. Pra në tërsinë e produkteve që ne eksportojmë dhe në tërsinë atyre që importojmë, ne humbim 62.2 lek për kilogram. Nga diferenca kuptojmë qartë që eksportet prodhimet vendase, pra Made in Albania, dominohen fuqishëm nga produktet e jashme. Pa. Kjo mund ndodhi për shumë arsye, një nga arsyet mund tjetë shkak cilësia, pra cilësia e produkteve të ndryshme, por një produkt çmimet për importin dhe çmimet për eksportin mund tjenë të ndryshme. Kjo për shkak të edhe të disponueshmërisë që mund tjetë ai produkt në treg. Për shumë, në Shqipëri mund të prodhojmë një produkt që nuk gjendet lehtësisht në tregun ndërkombëtar, kështu që çmimi, pa dyshim që është ndryshe. Por, le themi që një element tjetër, pra një arsye tjetër, mund tjetë gjithashtu edhe informaliteti që vjen. Pra, mos vendosja e saktë të çmimeve me të cilat eksportohen apo importohen, për shkak të atyre problemeve tatimore që siç e dimë ekzistojnë. Sigurisht. Ndërkohë, nëse do vimë në një formë tjetër të analizës, le të shohim se sa është ndryshimi vjetor për eksportet gjithmonë kur flasim për çmim për kilogram. Okej. Okay. Atëherë ndryshimi vjetor për eksportet llogaritet në 47%, pra krahasuar me vitin 2021. Pra, kemi 47% më shumë eksporte në 2022-shin? Jo, 27% më të shtrenjta eksportet. Okay, pra çmimi për kilogram ishte 127%. Është rritur me 47% çmimi për kilogram. Dhe kjo është pjesa më fal Gjorgjina që unë ndërhyra në pjesën e parë, pra që po thosha që eksportet realisht janë lajmë mirë pasi dallohet qartë edhe do na shpjegonte edhe Gjorgjina dhe kuptohet që janë pak a shumë të fituarit e krizës. E kuptova. Dhe këtu kuptohet edhe nga diferenca mes importeve. E kuptova. Ndërkohë, ndryshimi vjetor për importet është 27%. Rritja. Pra me kaq është rritur çmimi importeve kur flasim çmim për kilogram. Pra në një farë mënyre, nga kriza e madhe globale e çmimeve, Shqipëria ka fituar. Eksportet janë rritur, kanë pasur një rritje të çmimit, ndjeshëm thuajse dy herë më lart. Çmimi për kilogram që kemi eksportuar është dy herë më i lartë sa ai që kemi importuar. Dhe në rast se analizës do të futeshim më në detaj, do të kuptonim që është kjo, pra nuk është thjesht në makro, është edhe në mikro, pra në fusha të caktuara. Unë e thash që nuk kemi shumë kohë ta bëjmë këtë detajimin. Është një lumë të dhënë, gjithmonë kur flasim për tregtin e jashtëm, duhet jemi shumë të koncentruar mirë sepse realisht ka një volum, është një volum i madh të dhënash. Për ta parë të detajuar, pra jo vetëm ndryshimi vjetor krahasuar me vitin 2021, kemi analizuar çmimet e eksporteve dhe importeve për kilogram ndër vite. Pra që nga vitin 2005, për cilën Instituti Statistikave disponon të dhëna, deri në vitin 2022, pra që ka të dhënat e plota, kur flasim për tregtinë e jashtme.
Si që shohim, duket qartë ndikimi që kanë patur çmimet, sepse kurba nga viti 2005 deri në vitin 2022 vjen në rritje, me përjashtim të vitit 2020 që shikojmë një rënje për shkak të pandemisë. Dukshëm nga grafiku shohim që jemi një vend importues dhe jo eksportues, pasi vlerat janë më të larta, ndërkohë me vitin fillestar, pra vitin 2005, siç e thash, atëherë çmimet e eksporteve kanë qenë 97.7 lek për kilogram, ndërsa çmimet e importeve kanë qenë 54.2 lek për kilogram. Pra kemi pasur një moment të caktuar kur kemi qenë më mirë. Kemi qenë më mirë, kemi qenë më keq, ndryshon, pra kurba është elastike në këtë rast, shohim që kanë ndryshuar. Ndryshimi dhe ndikimi që kanë patur çmimet nuk vëren vetëm në treguesit e tregtisë jashtme, po vëren edhe në treguesit e transportit. Mallat e transportuara, pra volumi i mallave të transportuara, shohim që përgjatë vitit 2022 ka rënë ndjeshëm në peshë, sidomos ato që janë të transportuar përmes porteve, duke qenë që zotë peshën më të madhe në transportin e mallrave. Veç atyre që shpjegoi Georgina, ne pak a shumë kuptojmë që ka disi vlerë ai interpretimi shifrave në pesh, pasi shohim që ka një qëndrueshmëri shumë të madhe, sidomos të eksportet të vlerave, sidomos nga viti 2007 deri në vitin të paktën 2021, pra përveç atyre lëvizjeve të vitit 2005 dhe 2022, pra dy ekstremat, shifrat janë shumë të qëndrueshme, që tregon një këtë që unë thash, pra që ka vlerë në rastin e interpretojmë në pesh, dhe dy tregon që pak a shumë portofoli eksporteve ose produkteve made in Albania është pak a shumë i ngjashëm. Pasi në rastin do kishte ndryshime drejt cilësisë, drejt produkteve me vlerë nominale më të lartë, ato do luhatja në kurbën e kuqe do të ishte e theksuar, pasi do të deformonte, le të themi, shifrat. Por kjo na tregon pikërisht këtë që unë thash, ato që Georgina tha dhe ndryshimin dhe krizën e çmimeve gjatë vitit kaluar dhe faktin që ne evidentuam që eksportet, eksportuesit shqiptar kanë qenë realisht të fituarit e krizës të paktën gjatë vitit 2022. Pak a shumë nëpërmjet kontekstit edhe grafiku merr kuptim të plot. Pa. Faleminderit Georgina. Faleminderit Georgina. Roel, me çfarë do të vijojmë, sepse kuptoj që ka shumë detaje kjo temë. Çfarë mund t'japim të koncentruar? Unë do doja të fokusoheshim të paktën në dy, thashë do futemi pak në mikro në këtë pjesën e dytë, dhe do doja të fokusoheshim të paktën në dy sektorë, le të themi, që ne na ka rënë në sy për shkak të asaj që tregojnë shifrat. Okay. Së pari do doja të filloni me mineralet, pra me pasurinë në tokës. Dhe në tërsi shihet që Shqipëria eksporton rreth 1.8 miliard euro, po e bëjmë në euro që kuptohet më shumë, produkte pasuri nën toksore në vit, pra ato që nën toka në zjarë. Dhe kemi grafiku nëmër 8, ku shohim e curin ndër vitet e eksportit produkteve minerare në vlerë. Shohim që gjatë vitit 2022 në total përbënin 209, thuaj se 210 miliard lek, dhe në rast se rikthehemi te grafiku i parë që nisëm emisionin, me 486 miliard lek, kuptojmë që është një shifër e konsiderueshme, pra diçka më pak se gjysma e totalit, zënë në toka, dhe këta e pamë dhe nga pesha ato tortat që ne pamë tek sa i përket lëndve djegëse, mënyrë vizuale, vizës, qelikut, po. Pra asaj që unë thashë industria rëndë. Dhe shohim gjithashtu që ka një rritje të ndjeshme nga vitit 2021 në vitin 2022, e theksuam pak sekonda më parë për shkak të rritjes së çmimeve në tregjet ndërkombëtare lëndëve të para. Dhe gjithashtu shohim që ndër vite rritja është thuajse, do të thoja deri diku e qëndrueshme me përjashtim të një periudhe të konsiderueshme, në fakt që është periudha 2013-2018, më sakt pasi vitit 2020 dhe viti pandemisë ka një tjetër konotacion, por gjithsesi nga viti 2005 në vitin 2013 rritja është domethënëse. Pra, kemi filluar nga 13 miliard lek në vitin 2005, që është rreth 100 milion euro, dhe për të ngjitur në 134 miliard lek në 2013, që është diçka më shumë se 1 miliard euro. Pastaj në 2013 fillon sërish rënja. Po, por e marrin veten në fund. Kemi një rënje, po. Kjo pastaj ka edhe për shkaqe të tjera, të sidomos sa i përket hidrokarbureve me koncesionet me pastaj hym dhe të rrit politikës. Po. Por gjithsesi kuptojmë që nën toka shqiptare ka një jo vetëm një peshë të rëndësishme në totalin e eksporteve, por ka edhe një peshë mjaft të rëndësishme në
ekonominë shqiptare, përbën, përfaqëson thuajse 11% të prodhimit të brendshëm bruto të vendit dhe eksportet, në rast se ne do të zbërthejmë, po këtuar nuk dua të hyj në detaj, por në rast se do të shihnim pagesat që janë bërë për rentën minerare nga në ose të ardhurat që ka marrë drejtoria e doganeve dhe ajo e tatimeve, prandaj kush shkon për prodhim vendas, në rast se të ardhurat janë marrë nga tatimet të rentës minerare, renta minerare është ajo që paguhet një lloj tatimi kur ka prodhim të nëntokës, pra të burimeve minerare dhe kur shkon te doganat, kur e merr dogana këto të ardhura, produkti është i destinuar për tu eksportuar. Dhe shohim që 74% përfaqësohen nga eksportet, që do thotë 3/4 e prodhimit të nëntokës shqiptare në një shkojnë vit. Jasht. Shkojnë jashtë. Pra, në një vit, po flas vitin 2022, si vitin e fundit që ne kemi marrë për bazë. Dhe në rast se themi që 3/4 shkojnë jashtë dhe këto 3/4 përfaqësojnë rreth 1.82 miliard euro, do të thotë që në total, në rast se pjesa e mbetur do të shitesh, nuk shitet me të njëjtin çmim, besoj në tregun vendas ka një çmim më të ulët, rrjedhimisht, logjikë ekonomike, do të ishte vlera ndjeshëm e lartë në 2.5 deri në 3, rreth 3 miliardë euro për të qenë totali i çmimit i peshës monetare që kanë në tokë. Në tokë shqiptare në një vit, po. Në një vit, po në një vit. Kështu që edhe nga ana tjetër ka një rritje të konsiderueshme nga viti në vit, sidomos po të kemi parasysh grafikun që po shihnim dhe po interpretonim të paktën gjatë 17 viteve të fundit. Kjo është e qartë. Do mbetemi edhe pak te nëntoka, dhe shohim grafikun e radhës, i cili është grafiku numër 9, dhe shohim pak më të detajuar eksportet në vlerë të mineraleve të nëntokës për vitin 2022, thamë totali është rreth 210 miliard lek, lëndë djekë se minerale rreth 82.9 miliard lek, kanë një peshë të konsiderueshme për këte në po ta konvertonim, do të thoshte rreth 700 milion euro paga shumë. Më pas kemi gizën dhe çelikun me 62.4 miliard lek, kemi aluminin dhe artikujt në produktet e ti, 17.5 miliard lek, kemi zeherorët me 16.3 miliard lek, artikujt e gizës dhe çelikut me 10.3 miliard, dhe më pas me radhë vijojnë të gjitha produktet e tjera të cilat ne kemi klasifikuar si produkte të nëntokës, në vend të fundit kemi zinkun dhe artikuj prej ti si dhe plumbin, pa, me 1.1 miliard dhe 0.2 miliard lek respektivisht. Por gjithsesi në totalin e tyre përbëjnë këtë pasurinë e madhe që përfaqëson pasuria në tokë. Pra është realisht një pasuri të paktën në rast se themi që përfaqëson 11% të prodhimit brendshëm bruto, është një. Dhe kjo është le të themi me kapacitetet edhe makineritë, automatizimin aktual që kemi. Po. Aty, pra mund ka potencial me siguri edhe për më tepër. Po, pa diskutim, është thënë disa herë studime të ndryshme, po edhe historikisht po flasim pra studime edhe të shumë të hershme sa i përket pasurisë që ofron nëntoka shqiptare, tjetër gjë që nuk është shfrytzuar sa duhet ndër vite apo e kanë shfrytzuar grupet keq shfrytzuar. Keq shfrytzuar të paktën nga jashtë Shqipërisë po flasim, pra ka shkuar në duar të gabuara sa i përket jo produktit që nxjerr, po përfitimit, ku shkon ai përfitim. E njëjta gjë është vënë re sidomos edhe me hidrokarburet, pra koncesione dhe marveshje të tjera shfrytëzimi sa i përket fushave naftëmbajtëse në rast konkret. Po flasim pjesën që është toksore, por gjithsesi kjo është panorama e përgjithshme, do doja ta mbyllni me grafikun numër 10 këtë pjesën e nëntokës, i cili këtë që pam e ka në formën e një torte për të kuptuar peshën që zë gjithse cili nga ato zërat që ne folëm. Lëndë djekësi minerale zënë rreth 20%, 20%, ose më sakt 39.5% të totalit, të nëntokës, nuk përflasim totalin, se atë totalin e parë e pam të pjesa e parë emision. Kjo është vetëm për produktet e nxjerra nga nëntoka. Nga nëntoka, pra se cili nga këto zëra, sa peshë zënë në eksporte e nëntokës. Giza e çeliku në vend të dytë me rreth 30% ose 29.8% për të qenë më të saktë. Më pas kemi aluminin me rreth 8% me thuajse
diçka më pak ose thuajse 8% kemi xheroret, kemi gizën dhe artikujt prej gize rreth 5% dhe me radhë kemi kripat sulfuret, artikujt të ndryshëm prej metali dhe të tjera që përbëjnë diçka më shumë se 2%. Pra nëse do t'i bashkonim, janë lënë të djegse dhe giza e çeliku që zën 70% të gjithë peshës. Zën... Ajo që nxirret nga nëntoka shqiptare në një vit. Po po, zën pjesën e Luanit pa diskutim. Në të paktën në vlerë, po edhe në peshë pak e shumë i pamë dhe më herët, por zën pjesën e Luanit dhe janë emblema, kartolina e nëntokës shqiptare të paktën në terma eksportesh, por duhet kemi parasysh që edhe në terma prodhimi vendas duhet jenë deri diku shifrat e ngjashme, pa çka se nuk kemi shumë statistika publike cilësore në këtë drejtim. Do merremi me ato që kemi, po. Kemi zhbën. Përveç nën tokës, kemi fush tjetër, produktet e tjera, made in Albania, do flasim për ushqimet, okay. Për ushqimet, ato që hajnë, konsumohen, dhe kemi vënë re, që këtu kemi vetëm e shkurtin e këti viti, pasi kemi vënë re që ka një rritje shumë të ndjeshme të eksporteve të ushqimeve të, nga Shqipëria, pra produkteve ushqimore, made in Albania, dhe kur flasim ushqime, flasim për ushqimet bio, pra bio po them që janë të papërpunuara, direkt nga bujqësore, prodhimet bujqësore. Pra këtu keni krahasuar shkurtin e çdo viti. Shkurtin e çdo viti dhe vëmë re që shkurti i vitit 2023, këtu kemi hyrë në territorin e këtij viti, pra deri tani kemi folur për totalin e vitit 2022. Tu jemi në muajin e fundit që kemi dhëna publike. Dhe tregojnë shifrat qartë, duke dhe grafikisht, që kemi të bëjmë një rekord historik, me 3.74 miliard lek eksporte ushqime, pije dhe duhan në vlerë gjatë shkurtit. Në vlerë parash. Në vlerë parash. Në rreth në ato 28 ditët e shkurtit, 3.74 miliard lek përkthehe në rreth 32-33 milion euro, por duhet kemi, përse dhe tani përflisim e shifrat më dha dhe ndoshta duket sigur çfarë janë këto, po janë në një muaj dhe po flasim për një vetëm për një kategori të caktuar të eksporteve, që janë ushqimet. Po, po thjesht për të treguar që ka sektor të caktuar përveç atyre që ne folëm, që dihet që performojnë mirë sa i përket produkteve made in Albania, ka dhe sektor të tjerë të cilët duket se janë në rritje, janë në ngjitje konstante nga viti në vit dhe nga muaj në muaj në rastin. E rëndësishme për të përmendur gjithmonë është edhe tendenca e rritjes së çmimeve edhe për këtë kategori, pra të ushqimeve. Po, patjetër. Po, edhe këtë dhe duhanit. Edhe këtë kategori do ta shohim të zhveshur nga efekti i inflacionit, do ta shohim në peshë, po? Pasi është ndoshta e vetme, nuk është e vetme, pasi edhe lëndët djegëse vlejnë, po ti konvertojmë në peshë, po dhe ushqimet kanë marzhi gabimi të shumë i ulët, pasi aty janë. Dhe po gjithsesi për ta mbyllur këtë pjesën e vlerë, shohim që në vitin e largët, në shkurtin e vitit 2010, si viti fundit që ne kemi marrë referencë, janë vetëm 0.61 miliard lek ose rreth 610 milion lek në një muaj eksporte të produkteve ushqimore. Që pije dhe duhan. Në mënyrë jemi gjashtëfishuar në po, rritje ndjeshme. Thjesht një sqarim, këtu është në tërësi ajo që sipas Instat klasifikohet si grup mall ushqime, pije dhe duhan. Pra, shumë kush mund të thotë ka dhe pije dhe duhan brenda, pse po i fusim në një valle, le të themi, me ushqimet, por duhet kemi parasysh që kanë një vlerë nominale shumë të ulët. Në rast se ne i marrim veç e veç të gjithë kapitujt e ushqimeve, zën rreth 3.5 miliard lek, ndërkohë që totali është rreth 3.7, kështu që thuajse ajo që shohim në aty thuajse janë të gjitha ushqime. E kuptoj. Pije dhe duhani kanë një vlerë shumë të ulët të eksporteve. Ndërkohë shkojmë aty ku edhe ti Brenton the në peshë për të kuptuar si ka qenë ecuria dhe shohim që edhe në peshë ka pasur një rritje gjatë vitit 2022. Okay. Pra ajo rritje që pam në vlerë të eksportit të ushqimeve gjatë 2022-shit nuk ka qenë vetëm efekti i rritjes së çmimeve, pa diskutim që pjesa nuk duam ta ndajmë sa përqind ka ardhur si efekti rritjes së volumit të eksporteve dhe sa si rrjedhoje rritjes së çmimeve, por nëse e shohim edhe grafikisht thuajse rritja është e njëjtë, kështu që jemi mirë të paktën këtu. E rëndësishme. Pra është shtuar dhe sasia edhe parat që fitohen. Po, janë rreth 21.2 ta përafrojmë milion kilogram eksporte ushqimesh
drejt vendeve të tjera të botës gjatë shkurtit të këtij viti, ndërkohë që ka qenë rreth 18.9 ose rreth 19 milion kilogram gjatë shkurtit të vitit 2022 dhe shumë pak 14.8 milion, 12.4 milion gjatë viteve 2019, 2020, 2021 dhe shumë herë më pak në rast se shkojmë në vitin 2010 ku ishin vetëm 2.1 milion. Pra rreth 10 herë më shumë. Po. Në harkun e 13 viteve ka eksportuar Shqipëria ushqime. E kuptova. Drejt vendeve të tjera. Me ushqimet kemi edhe dy grafiqe të tjera. I radhës është ai sipas kapitujve, pra dakord që po rriten eksportet e ushqimeve, rritja është progresive, është graduale. Na bëhet qefi, po por tani do shohim çfarë është rritur qfar, konkretisht. Po, çfarë po eksportojmë kaq shumë. Ky grafik është pesha ushqimeve sipas zërave mbi totalin e eksportit të ushqimeve në vlerë. Pra është në përqindje, tregon kush është ai produkt ushqimor që zë më shumë peshë. Këtu e kemi mbi totalin jo të grup mallrave, që ne thamë ushqime, pije, duhan, por kemi vetëm mbi ushqimet. Okay. Pra mbi ato 3.5 miliard lekshin, jo mbi 3.7 miliard lek. Pra nga këto ushqime që eksportojmë, çfarë eksportojmë konkretisht? Pa, në vend të parë me thuajse 1 në 5 në vlerë nominale, pra jo në volum, kemi peshkun dhe produktet guackore në nushme, pa produktet e detit. Pa fshirë peshkun, 20.4% ose 1 në 5, si që thash, dhe janë pa diskutim në vend të parë. Pa diskutim, them jo për shkak se ka një diferencë shumë të madhe me pjesët me zërat e tjerë, pa? Por për arsye sepse ka një rritje shumë të ndjeshme gjatë viteve të fundit. Pra nuk ka qenë në vend të parë, ka rreth një vit e gjysëm, 2 vjet që ka rimar, është vendosur në pozicionin e parë dhe le të themi nuk e ka lëshuar më këtë pozicion, të paktën në shumicën e muajve. Më pas kemi ushqimet e përpunuara prej mishi, peshku dhe moluska dhe aty e kemi sërish peshkun. Po. Brenda, po pashka se është kategoria përfshin dhe mishin dhe produktet e tjera, por gjithsesi një pjesë e konsiderueshme atyre janë produkte të përpunuara të detit, kështu që besoja pjesa e peshkut bëhet, pjesa e tortës bëhet dhe më e madhe dhe më e rëndësishme në ekonominë shqiptare. Më pas në vend të tretë kemi zarzavatet me 17.7%, po në nivellet ngjashme me vendin e dytë dhe sërish i rigjejmë perimet në një grafik sa i përket peshës dhe rëndësisë që kanë në eksportet e Shqipërisë. Në pjesën e parë të emisionit i pam të pozicionuara shumë mirë në tortën totale të eksporteve në tërësi, edhe këtu i shohim që kanë një pozicionim të mirë sa i përket vetëm ushqimeve. Ndërkohë që në rast se shohim grupet e tjera, vëmë re që kanë përqindje ndjeshëm. Kanë përqindje më të ulta se tre të parat, por gjithsesi përbëjnë... Kemi tek farat vajore, bimët industriale, medicinale? Po, janë një sërë produktesh, po që në tërsi përfshin edhe shumë kategori të ndryshme ushqimesh për shkak të kategorizimit që i bën Instituti i Statistikave. Por gjithsesi shohim që në vend fundit kemi vajra dhe dhjamra shtazore apo vegetale dhe më pas kemi produkte bulmetore, veze dhe mjalt, të cilat respektivisht zën nga 2.7 dhe 3.4% në total. Mjalti ndoshta nuk na ka zbuluar bota akoma, se kur ta zbuloj do shohë që kemi cilësi dhe shumë llojshmëri dhe ndoshta do rritet dhe mjalti. Do rritet, po shpresoj të kemi krapunet mjaftueshëm për e vërtet për të rritur bletët. E vërtet. Por edhe kjo temë, jo për mjaltin, por krahut punës ndoshta të meritonte një, jo ndoshta, meriton pa diskutim një emision më vete dhe diskutim shumë të gjerë, pasi është një nga problematikat më të mëdha. Gjithsesi shohim grafikun e fundit sa i përket ditës së sotme, temës së sotme, por edhe ushqimeve, duke qenë se po flisnim për ushqimet si një pjesë e rëndësishme e eksporteve të Made in Albania. Përshohim destinacionin e eksportit të ushqimeve shqiptare. Pra, dakord, po eksportojmë, e dim që po eksportojmë peshk shumë, po edhe disa produkte tjera si zarzavatet e tjerë. Ku po i qojmë? Ose kush po na i blen, kush po i hak të ushqime tonë. Tamam. Shohim që rigjejmë, thash dhe me erët, që do të rigjejmë Italinë në grafiket e radhës, dhe ja ku jemi me vendin e parë, 1.22 miliard lek, përfaqëson Italia mbi totalin e ati 3.7 miliard që qenë e pam. Pra një pjesë të rëndësishme thuaj se 30%. Po. Rreth 30% të totalit,
përfaqëson Italia, ose mund themi që Italia konsumon një të tretën e ushqimeve made in Albania, të cilat ne i eksportojmë, referuar muajt shkurt të këtij viti, duke qenë se kishim të bënim me një rekord historik, por edhe si muajin e fundit me dhëna zyrtare shumë publike. Konkrete. Në vend të dytë, po heqim ato të tjerat, kemi Kosovë. Kosovën me 0.36 miliard lekë, e rigjejmë sërish Kosovën në vend të dytë, e pamë dhe më herët në pjesën e parë të emisionit, ku përflisim për totalin e eksporteve, Greqinë në vend të tretë, dhe më pas me radhë kemi Serbinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Spanjën, Gjermaninë, më pas Polonin, Estonin, Maqedoninë e Veriut, Suedin, Kroacin, Francën, Bosnjë-Hercegovinën dhe Malin e Zi. Ndër vendet kryesore, pasi lista është më e gjerë, janë rreth 51 shtete mos gaboj, që ndaj të cilave me cilat Shqipëria ka mardhënje tregtare sa i përket eksportit të ushqimeve, referuar muajit shkurt të këtij viti. Gjithsesi, është një panoramë e përgjithshme për të treguar sektorin, industrinë ushqimore në rastin konkret, por edhe bujqësinë, duke qenë se përfshihet ndjeshëm edhe bujqësia për shkak të pesës që kanë perimet, por edhe frutat, apo edhe blektorinë, pasi kemi dhe mishin, kafshë të gjalla, kanë një vlerë të ulët nominale në total, por janë aty dhe janë pjesë shifrave. E rëndësishme është të kujtojmë që Italia është e para, që ne i blen produktet, le të themi, pastaj vjen Kosova, Greqia më pas. Por është interesante që Kosova sigurisht blen më shumë nga produktet shqiptare se sa vendet e tjera fqinje, si që janë Serbia, po themi, në rajone, dhe Maqedonia Veriut, Malizi, i cili zë dhe vëndin e fundit të paktën për këtë grafik bashkë me Bosjen, ku keni projektuar edhe rajonin. Kështu që e rëndësishme është kuptojmë, Italia dhe Kosova janë ata që na blenë më shumë. Italinë e mbajmë dhe me veshje dhe me ushqim, me së duke. Por gjithsesi, për te i shakas, sa i përket Kosovës, të paktën pa diskutim që është lajmi mirë këtë pozicionimi në vend dytë, të paktën në drejtim të eksporteve, për në rast se do të merrnim invers situatën, për në rast se do shihnim importet, nuk do të shihnim të njëjtën panoramë, vendin e dytë. Kemi një deficit, ne kemi suficit në fakt tregtar me Kosovën, deficiti në rastin konkret shkon nga ana e fshinjve Kosovës, dhe ky deficit, suficit nga krahu jon, nuk është se është ngushtuar apo janë bërë përpjekje nuk e kam në sensin e autoriteteve ndoshta në këtë rast, por edhe të tregtarëve sa i përket ngushtimit të këtij hendeku që kemi me Kosovën sa i përket marrëdhënieve tregtare. Ndoshta është diçka që e ka përcaktuar tregu kërkesa, por ndoshta ose padyshim jo ndoshta, ka vend për të përmirësuar edhe lehtësirat doganore nga aspektet institucionale dhe politikave publike, nga njëra anë, por edhe takimet, shkëmbimet e tregtarëve, e dhomave të tregtisë, janë po aq të rëndësishme për të luajtur një rol, sa që është edhe tregu që në fakt dikton. Pa diskutim, për te pjesës e tregut që ne nuk e përcaktojmë dot me të paktën me një hapje mbyllje të syve, çdo vend ka prodhimin e vet, ka kategoritë caktuara që prodhon dhe që jo që një vendi tjetër i interesojnë ose jo, pasi mund t'i ketë, nuk ka nevojë për import, çështje varësie dhe prodhimi vendas, por kjo pjesa që sapo the, pa diskutim që ka rëndësi. Pasi me Kosovën shumë gjëra na kanë mbetur thjesht në ajër, në letër, fjalë ose edhe në letër, po letra është rasti më i mirë se shpeshherë kanë ngel thjesht në një retorik politike ose fushate elektorale dhe kanë mbetur me kaq. Por shpresojmë që të bëhet më mirë, të përmirësohet në këtë drejtim. Mirë, besoj Roel, e kemi mbyllur panoramën për sonte me gjithë faktet edhe të gjithë grafikët që keni përpunuar. Po, shpresoj që edhe publiku të jetë i qartë, kemi dhënë një panoramë të përgjithshme të Made in Albania dhe të eksporteve të Shqipërisë. Mirë, edhe këtu kemi arritur në fakt në fund të Studio Intel për ditën e sotme, ju rikujtojmë takimin të njëjtën tjetër. Për gjithë ju që e keni humbur emisionin live, ju rikujtojmë që mund të ndiqni në kanalin tonë në YouTube, ku do të ndiqni jo vetëm Studio Intel, por edhe produksionet të tjera të televizionit Scan, emisionet të shumta për të gjitha kategoritë, gjithmonë me fokus tek ekonomia, kjo pjesë shumë e rëndësishme e jetës së gjithë secilit. Ju lëm takim deri te njëjtën tjetër, natën e mirë. Natën e mirë.